do të duhet të ma shtosh në kohë. Së pari, besoj se qytetarët shqiptarë e dëgjuan hartimin e kolegut parafolës, por nuk dëgjuan asnjë fjalë se ku qëndron nxitimi i Shqipërisë për ta përmbyllur këtë proces sot. Besoj se në 10 minuta fjalë nuk u shpjegua se për çfarë arsye dhe ku qëndron urgjenca e shqyrtimit të këtij projektligji me rëndësi historike, tha kolegu, 140 deputetët e Kuvendit të Shqipërisë duhet ta votojnë 12 orë në total pasi ka mbërritur nga Këshilli i Ministrave. Dëgjuat ndonjë argument për këtë? Unë e di që çdo shqiptar mendoi se kolegu do të ngrihej këtu dhe do ta niste fjalën e tij duke kërkuar ndjesë në emër të mazhorancës suaj, që ky që keni në krye e ka konsideruar njeriun që sot po vendos paqe kudo në botë, Presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, turpi i njerëzimit. Ka qenë Edi Rama i vetmi lider botëror që i është drejtuar Presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me termin “përfaqëson turpin e njerëzimit”, një deklaratë që, në fakt, nuk u shkon as marrëdhënieve, jo thjesht të Shqipërisë, por të kombit shqiptar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës; një deklaratë që vë në rrezik sigurinë dhe marrëdhëniet e shkëlqyera strategjike mes kombit shqiptar, Shqipërisë dhe Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Se erdhe këtu dhe fole për Shqipërinë. Ne nuk ndihemi të vlerësuar për partneritetin që ka vetëm Shqipëria me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ne ndihemi krenarë për marrëdhëniet e shkëlqyera që kombi shqiptar ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj dhe ftesa për t'u bërë pjesë e kësaj iniciative i është drejtuar Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe parafolësi kishte detyrimin të kërkonte edhe një tjetër ndjesë, që herës tjetër u ngrit këtu dhe bëri propagandë sikur ai që i ka thënë Presidentit Trump “turpi i njerëzimit”, ishte i vetmi lider në Ballkan që ishte ftuar të bëhej pjesë e Bordit të Paqes. Dhe u detyrua Presidentja e Kosovës ta nxirrte ashtu siç është: gënjeshtar, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishin ftuar në këtë bord Shqipërinë dhe Kosovën, për shkak të rolit të jashtëzakonshëm që ka kombi ynë, jo thjesht në paqen në Ballkan, por në paqen në Europë dhe më gjerë, dhe për shkak të raportit të shkëlqyer strategjik që ne kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj, me dy ndjesa të munguara në këtë foltore, nuk mund të vihet e të bëhet propagandë. Nuk mund të tallesh me Presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, as me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të flasësh për arritje historike, ndërkohë që përpara pak vitesh e ke quajtur njeriun kyç të paqes sot në botë, Presidentin e SHBA-së, turpi i njerëzimit. Për t'u kthyer te kërkesa juaj, ke dy kërkesa, zoti Kryetar. Së pari, ke kërkesën e Këshillit të Ministrave, që, si rregull, do të duhet të jetë dorëzuar përpara kërkesës së Grupit Parlamentar të PS-së, se këta nuk mund të kërkojnë procedurë të përshpejtuar për një projektligj që nuk ka ardhur në Kuvend. Në fakt, kështu ka ndodhur: këta kanë dorëzuar kërkesën përpara se projektligji të propozohet nga Këshilli i Ministrave dhe nuk kanë koordinuar me Këshillin e Ministrave, i cili, nga ana tjetër, në projektvendimin që ne, në vendimin, se e kanë sjellë edhe pa firmë, kaq seriozë jeni ju, dokumentet që u janë shpërndarë deputetëve nuk kanë as firmën e Kryeministrit, është bosh, as kundërfirmën e ministres së Punëve të Jashtme. Është material në Word që u është shpërndarë deputetëve dje në orën 9:30 të darkës. Dhe në atë vendim të Këshillit të Ministrave, që unë po prezumoj se është miratuar dhe firmosur, pavarësisht se deputetëve nuk u është vënë në dispozicion, ka një kërkesë, në përputhje me nenin 83, që të shqyrtohet ky projektligj me procedurë të përshpejtuar. Dhe ajo është kërkesa e parë, ligjërisht të paktën, që është dorëzuar. Tani na thoni kë do të duhet të votojë ky Kuvend: kërkesën për procedurë të përshpejtuar të Këshillit të Ministrave apo kërkesën për procedurë të përshpejtuar të këtyre që kërkonin shqyrtimin me procedurë të përshpejtuar të një ligji që nuk kishte ardhur akoma në Kuvend? Si do ta justifikoni ju që po shkelni jo vetëm procedurën, se nuk ka ndodhur kurrë në këtë Kuvend që të njoftohen deputetët në 9:30 të darkës, të vijmë në mëngjes në orën 10:00 dhe të votojmë në orën 12:00 një gjë që është historike, është madhore, që çdo vend ka marrë dhe po merr kohën e vet për ta shqyrtuar. Tani unë e kuptoj që ky krahu këtej mori urdhër në mbledhjen e fundit të grupit tuaj parlamentar nga Edi Rama, që nuk ka nevojë as të diskutojë, as të lexojë, as të shqyrtojë, janë këtu vetëm për të votuar. Por ne nuk jemi këtu vetëm për të votuar, ne jemi këtu edhe për t'u dhënë llogari qytetarëve, edhe për t'i informuar qytetarët, edhe për të bërë transparencë dhe jo propagandë për qytetarët. Si do ia bësh, zotrote, se je betuar këtu, por që e ke grisur që ditën e parë kur je ulur në atë karrige, nenit 83, pikat 2 dhe 3 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë? “Kuvendi, me kërkesë të Këshillit të Ministrave ose të 1/5-ës së të gjithë deputetëve, mund të shqyrtojë dhe miratojë një projektligj me procedurë të përshpejtuar, por jo më parë se një javë nga fillimi i procedurës së shqyrtimit”. Si do ia bësh kësaj dispozite kushtetuese? Ta lexoj deri në fund? Kaq ka, vetëm në qoftë se Taulanti të ka dhënë ty një Kushtetutë tjetër, se paragrafi kaq ka. Paragrafi ka kaq. Deri në fund kaq është. Në qoftë se të ka shkruar me shkrim dore Taulanti ndonjë fjalë shtesë, të ka mashtruar, se Kushtetuta thotë kaq sa po lexoj unë. Dhe po ta ripërsëris: Kuvendi, me kërkesë të Këshillit të Ministrave ose 1/5-ës së të gjithë deputetëve, mund të shqyrtojë e të miratojë një projektligj me procedurë të përshpejtuar, por jo më parë se një javë nga fillimi i procedurës së shqyrtimit. Pikë, thotë Kushtetuta. Tani ti na jep çfarë të ka shkruar shtesë Taulanti, që të ka bindur ty dhe të ka mashtruar që të vish këtu dhe t'i propozosh Kuvendit të Shqipërisë të shkelë Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Të fusësh Presidentin e Republikës në ngërç kushtetues, se nëse Presidenti i Republikës është President i Republikës, nuk mund të dekretojë dhe të shpallë një ligj që miratohet brenda 24 orëve nga ardhja në Kuvend, se e ndalon Kushtetuta. Dhe një nga kërkesat që shqyrton Presidenti kur i shkon një ligj për shpallje, është të verifikojë procedurën kushtetuese të miratimit të ligjeve. Pra, çfarë po fitojmë ne? Sepse, sipas Kushtetutës, ne e votojmë sot, Bajram Begaj, në pozicionin e tij kushtetues, do të duhet t'ia kthejë mbrapsht Kuvendit, për shkelje të procedurës kushtetuese, miratimin e kësaj marrëveshjeje. Këtë e kërkon Kushtetuta. Pastaj, në qoftë se e keni futur edhe Presidentin në xhep, na e thoni. Ndërkohë që ne mund të ndjekim një procedurë tjetër. Mund të ndjekim një procedurë tjetër, që e bën edhe më shpejt efektive këtë marrëveshje. Kuvendi merr kohën që ia ngarkon Kushtetuta, pra e miraton një javë pasi ka nisur shqyrtimi dhe, patjetër, po, ne jemi pro anëtarësimit të Shqipërisë në Bordin e Paqes dhe i kërkojmë autorizim Presidentit të Republikës, në përputhje me nenin 84 të Kushtetutës, të na japë miratimin që ky projektligj të hyjë në fuqi menjëherë. Dhe zgjidhim edhe ngërçin kushtetues, respektojmë Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe arrijmë qëllimin. Të paktën 5 herë më shpejt nga ç'propozoni ju. Se procedura që thoni ju, ju thoni Kuvendi brenda 12 orëve, por ndërkohë Presidenti ka 20 ditë kohë për ta shpallur, 15 ditë kërkon pas hyrjes në fuqi, më fal, botimit në Fletoren Zyrtare, të hyjë në fuqi. Pra, kjo marrëveshje që votojmë ne sot brenda 12 orëve, në rastin më të mirë, nëse Presidenti shkel Kushtetutën, nuk e kthen, hyn në fuqi pas 35 ditëve. Pra, bëhet efektive pas 35 ditëve. Tani na thoni, ku e keni urgjencën ju? Ku e keni urgjencën? Ndërkohë që kemi shansin të respektojmë Kushtetutën, të marrim një javë, gjatë kësaj jave i kërkojmë miratim Presidentit të Republikës, dhe nuk besoj se do të ketë gjë kundër, që të na japë autorizimin që marrëveshja të hyjë në fuqi menjëherë, ligji të hyjë në fuqi menjëherë dhe e bëjmë efektive brenda një jave. Pra, nga 35 ditë që propozoni ju, se e konsideroni historik këtë fakt, ja ku e keni propozimin e opozitës: zbatoni Kushtetutën dhe e bëjmë efektive marrëveshjen brenda 7 ditëve. Pse do të duhet ju të shkelni Rregulloren? Pse nuk e nisët ju, zoti Kryetar, me një ndjesë për deputetët që keni shkelur Rregulloren e Kuvendit, sepse keni detyrimin ta njoftoni seancën plenare të paktën 2 ditë përpara se Kuvendi të mblidhet? Një njeri i përgjegjshëm, që e ndien respektin ndaj Kushtetutës, ndaj ligjit dhe ndaj Rregullores së Kuvendit, në momentin e parë që hap mikrofonin, thotë: Po, unë kam bërë këtë shkelje të Rregullores, se ma dikton kjo situatë e jashtëzakonshme ta shkel Rregulloren e Kuvendit, dhe kërkoj mirëkuptimin e kolegëve deputetë për këtë shkelje të Rregullores që kam bërë. Por ju nuk doni t'ia dini as për Kushtetutë, as për ligj, as për procedurë. Ju merrni një komandë, i duhet shefit tuaj sot, se në vend që të ishte për ta firmosur marrëveshjen atje ku po e firmosin liderët e dëshiruar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do të vijë këtu të flasë me Taulantin dhe shokët e Taulantit. Keni marrë komandën e tij, i duhet kjo propagandë sot, i duhet për të zhurmuar zonjën që duhet të ishte në Gjykatën Kushtetuese sot, nuk duhet të ishte këtu, duhet të ishte në burg, sipas kërkesës së prokurorisë, nuk duhet të ishte këtu. Pra, doni të zhurmoni intimidimin që i keni bërë Gjykatës Kushtetuese për rastin dhe aferat korruptive të Belinda Ballukut, dhe o burra të shkelim çdo ligj, çdo rregull, çdo procedurë të këtij Parlamenti. Prandaj dhe ne jemi kundër kërkesës suaj për shqyrtim me procedurë të përshpejtuar të këtij projektligji, pa respektuar asnjë rregull minimal të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë dhe të Rregullores së Kuvendit. Faleminderit! Faleminderit! Zoti Balla, për replikë. Replikë, replikë. Replikë, për shkak të përdorimit të emrit. Kam përpara një kërkesë të firmosur nga deputeti që sapo foli, i cili për këtë shkeljen që paskemi sjellë ne, ka propozuar amendamente. Në komision, patjetër. Sapo propozohet ligji, Ej, ndryshe themi, ndryshe bëjmë. Ç'të bëjmë ne të shkretët, ç'na ka gjetur me ju? Sa i përket kësaj kërkesës, sa i përket kësaj kërkesës, pa dyshim që të mblidhet në Komisionin e Jashtëm, këto të shqyrtohen. Pra, e paskemi tejkaluar fazën e procedurës, sepse na paskan ardhur amendamente. Kështu që, kështu që këtë teatrin, këtë teatrin me këto deklaratat, këtë teatrin se gjoja na paske gjetur zotrote një zgjidhje procedurale, e para që ta dish, kur bëhet fjalë për angazhim ndërkombëtar dhe pjesëmarrje në organizata ndërkombëtare, institucioni i Presidentit të Republikës është përfshirë, sepse brenda gjithë dosjes përkatëse do të keni dhe plotfuqishmëritë apo autorizimin e Presidentit të Republikës. Që ta dini këtë gjë, se ndoshta ju ka shpëtuar. Po kërkoje se do ta gjesh në komision. Shko, shko në komision, shko në komision e pyet përfaqësuesit e qeverisë. Aty e ke. Prandaj, zoti kryetar i Kuvendit, për të mos humbur kohë, ju lutem të kalojmë në votim kërkesën tonë. Shqipëria edhe kryeministri vetë nuk ka kohë për të humbur, për të marrë menjëherë detyrat që burojnë nga pjesëmarrja në këtë kartë të Bordit të Paqes. Faleminderit! Jo, zoti Bardhi, për procedurë e morët fjalën, folët. Folët, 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 sepse jua dhamë kohën bashkë me 10-minutëshin e diskutimit. Replikë mbi replikë nuk mund të bëhet. Për çfarë e ke? Procedurë e more fjalën. Fole për procedurë. Zoti Shehaj, dhe më pas kalojmë në votim. Jo, vazhdo. E, ma dha mua, okay. Ë Zoti kryetar, ndërkohë që ne flasim këtu dhe flasim për procedura, po ndodh diçka historike në Gjykatën Kushtetuese, zoti kryetar. Zoti Shehaj, kjo nuk ka lidhje me procedurën. Për procedurë, për procedurë, zoti kryetar. Ne jemi institucioni i Kuvendit të Shqipërisë. Kemi agjendën tonë, ju lutem flisni për agjendën tonë nëse keni diçka. Për rendin e ditës, për ditën e sotme. Zoti kryetar, më lejo ta mbaroj, ju lutem, se do dal te procedura. Dakord? Tani, zoti kryetar, Prokuroria i është drejtuar deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë për heqjen e imunitetit të zonjës që është ulur aty, sepse do ta arrestojë. Neve, si përfaqësues të Partisë Mundësia, na është mohuar e drejta të kemi provat mbi të cilat prokuroria kërkon arrestimin e asaj zonjës që është ulur aty dhe po qesh dhe tall. Të lutem, të lutem, të lutem. Kjo nuk është kjo nuk është procedurë. Nuk është procedurë, nuk ka lidhje me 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 rendin e ditës ditës sotme. Zoti Berisha. Vetëm një pyetje. A jeni gati ju? A jeni gati që Ramaduro t'ia transferojë, t'ia delegojë kompetencat Lubi Ballukut? Ju lutem, zoti Berisha. Na u përgjigjni këtë pyetje. Jo me këtë gjuhë. Nuk kjo është pyetja. Në po, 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 në kuvendin tonë nuk e lejojmë këtë gjuhë. Po, po, kjo. Jo, nuk e lejojmë këtë. E shef? Këto etiketime ju ka kaluar koha. Jo. Të gjithë jeni lubisht. Jeni lub... Zoti Fatmir Mediu për procedurë. Jo. Kryetar. Jo, pra. Po jo, pra, Kryetar. Po ofendon, po fyen. Zoti Bardhi jua bëri të qartë një kërkesë, i cili, o, o Gazi, a mundet pastaj? Pra, zoti Bardhi jua bëri të qartë një kërkesë, që lidhet me ju në radhë të parë me gjithsecilin deputet këtu, të respektojmë Kushtetutën. Dhe kjo është një çështje që tejkalon dëshirën tonë. Se po vazhduam kështu, unë nuk e di se do kemi më parlament apo jo. Ne në mënyrë të padiskutueshme që për çështjet e sigurisë dhe marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për Bordin e Paqes biem që të gjithë dakord. Por nuk mund të biem dakord për të mos respektuar Kushtetutën dhe procedurat. Sepse kështu siç po bëni ju, do vini një ditë dhe të propozoni Edi Ramën me mandatin e Bajram Begajt për t'u bërë mbreti i këtij vendi. Dhe pastaj do ta aprovoni, mbreti u çmend dhe do dalim të gjithë thonë rroftë mbreti. A ka mundësi të respektojmë Kushtetutën dhe procedurën? Kjo është e thjeshtë. Faleminderit. Natyrisht që kjo është një mbledhje që mblidhet konform Kushtetutës dhe Rregullores, pa dyshim. U thanë disa të pavërteta, të cilat. Mirë është të sqarohen. U tha që po vendosim për një vendim, i cili është i pafirmosur nga Kryeministri dhe i pakundërfirmosur nga ministrja e Jashtme. Nuk është e vërtetë. Ky është vendimi i firmosur. E para. E dyta, lidhur me këshillat tuaja për respektimin e Rregullores dhe të Kushtetutës, ju siguroj që edhe Kushtetuta që ju flakërit si gur, është marrë, është ngjitur nga ne dhe është vendosur në raft, në respekt të Kushtetutës, zoti Bardhi. Hedhim në votim për miratim kërkesën për shqyrtimin me procedurë të përshpejtuar të projektligjit “Për ratifikimin e marrëveshjes së pranimit të Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar nga Kryeministri Edi Rama, në Kartën e Bordit të Paqes”. Votimi është i hapur me karton. Kush është pro? Numëro votat pro. 80 vota pro. Kush është kundër? Kush është kundër? Numëroni votat kundër. 22 vota kundër. Kërkesa për procedurë të përshpejtuar miratohet.